Këtë shumica ndërmuese e klubeve veç kanë kaluar nëpër këtë proces, e kanë i kanë përmbushur të gjitha kushtet, jemi në pritje të disa klubeve të caktuara për të sjellë ato dokumente. Suat për klubin mund të jenë do të mos pjesëmarrje në gara. Kjo është kryesorja, nëse nuk licencohesh atë nuk merr pjesë në gara. Këtë shumica ndërmuese e klubeve veç kanë kaluar nëpër këtë proces, e kanë i kanë përmbushur të gjitha kushtet, jemi në pritje të disa klubeve të caktuara për të sjellë ato dokumente, për të përmbush këtë proces të licencimit, por në parim do të thotë çdo vit po shkon pak më lehtë se sa vitin e kaluar. Suat për klubin mund të jenë do të mos pjesëmarrje në gara. Kjo është kryesorja, nëse nuk licencohesh atë nuk merr pjesë në gara. Ne kemi për obligim edhe me statut, të cilin ne kemi ndryshuar në vitin 2022. E kemi për obligim që ti suspendojmë të gjitha klubet, të suspendojmë çfarëdo aktivitete, të gjitha klubet që nuk e kalojnë procesin e licencimit.